Në javën e parë të dhjetorit që njihet edhe si muaj i festave, ka nisur të zbukurohen ambientet e brendshme të dyqaneve dhe lokaleve private, ashtu sikurse në shumë familje është zbukuruar edhe epema e vitit të ri në ambientet e shtëpisë. Ndryshe është atmosfera në qendër të qytetit, ku ende nuk është vendosur ndonjë zbukurim që përcjell imazhin e festave dhe ndriçimin e bukur të tyre. Pema e vitit të ri, siç është traditë që vendoset gjithnjë në qendër të Durrësit, duke se do të vi për qytetarët në ditët e mëvonshme, ndërkohë që në shumë dyqane ka nisur edhe shitja e pemëve zbukuruese apo e aksesorëve që e bëjnë akoma më të bukur atë. Sipas shitësve, çmimet e pemëve të vitit të ri variojnë nga 4500 lekë të rinj deri në 8500 në varësi të shijeve të njerëzve që i blejnë. Në prag të këtyre festave bëhen edhe përgatitjet për dhurata të ndryshme që u ofrohen familjarëve, të afërmve dhe miqve, njërit që kërkon paksa shpenzime, por që në fakt i arrit emocionet festave. Prezantimi i atmosferës festive dedikuar Krishtindjeve dhe vitit të ri nisi me zbukurimin e hapësirave dhe ambienteve në rrugët e qytetit, me ndriçimin dhe vendosjen e dritave shumë gjyrëshe, një imazh që tregon se qyteti është në fest dhe që përbën jetën më të mirë të jetësimit të datave të shënuara festive. Një mision që duhet të kishte nisur në fakt nga institucioni i bashkisë, në dukje pak sa i vonuar, në drejtim të zbukurimit të hapësirave publike.